Unë jam Gjemanikaj, kam linë në 10 maj 1946, në Masi pra konkretisht Shëntinosh, vi për një familje të vazhdinis Nikaj, që jemi pasar të Buksagelës. Buksagela kreatori ku para 500 vitesh. Dhe në ato këtu ishte sultan të përëndures Manullaja Lahmanit, që kur des, të vorroset në majën më të naltë që ishte në grudat e të fisit grudë, suks, aty ku mos të shkeli koma e ushtarit turk. Dhe aty djelte e ti pra e rëmuan, dhe sot e ka aty vorën, para një 50 vija kemi për te jatë vorë kemi qua një përmendore, e ka pas 4 djelë, ka pas Izen, Nikan, në gjollën e Sinishtën. Pra është si them i pari i fisit grudës. Dhe diku para 230 vite, shpart e mi e kam marrë besimin islam. Pra ne ishim besimin katolik. Dhe deri para 150 vitesh, edhe pse e mon besimin islam, ata luqin edhe festat islame edhe festat katolike. Si dini dhe ju, atere ma vonë e tashe do kofeja ka pa ndikim ma. Dhe e sidomos këtu, ku së ndonë të përëndja Osmani, si thonë ku të ne Turqia. Mirë po, për fatë këtu në Masi të ne, pa marrë parasysh se në numër po thuj i konsideruar shumë atësoj mund besimin e islam, marrëdhëniet fisnore, vllaznore, gjakut pra të fisit, nuk u shkputën, jeton deri sot. Unë për shembull mbaj emrin Nikaj. E ati të parecim para 450 vitesh ka qenë, se ato Nikaj, pa një mos kom Nikaj, Emrin e kom Gjemal, sigurisht ndikimi besimit islam tek prindtë e mirë, tek si të tjerë në këto hapësira. Shkollën fillore kam përfunduar në Tus, ndërsa shkollë normale në Gjakov, shkollë normale është një zarë në Gjakov, ku mas tyre të shkollës normale kam marrë unuat, jam një kodër si mësues, gjatë shkollimit në Kosovë, shumë heret jam inkuadrua në vizjen them nacionaliste shqiptarët asaj kohe në radhat e Kati Kursarit, Shtetëfili Efektivut, Adem Memaçit, Bakër Çavushit e shumë tjerë patriotëve që në atë kohë veproshin atje dhe në vitin 1968 kam ngritë flamurin masiv pa njëherë mas Bratilet, në 10 lullit, më që rrasë edhe të Burgos. Këtu, për fatë keq, sidomos mas luftët dytë botënore, ka fillua asimilimi i shqiptarëve posaçërisht të besimit islam. Në vitin 1945, kur u hapën shkollat shqipe për parë herë tashmë në Jugosllavi, Tus nuk kishte shkollën gjuhën sërbërkroate, se s'kishte kush atje më shkua, ta të mësoshin shqip. Një familje që ishte tu Malazes dhe fëmijët i mësuan shqip shkollën fillore. Ma vonë, kjo ndryshon dhe gjatë masëve për fatë keq edhe shqiptarët fillon të i çojnë fëmijë në shkollën jo në gjuhën shqipe, po në gjuhën sërbërkroate, edhe për ma fatë keq edhe punë të arsimit që vetë e hashkin bukën se me gjuhën shqipe, nuk di tash a me vatrua, mos me vatrua që thonë më qërë, mirë po, dhe në vitin 2011, këtu kemi rreth 500 bosnjak, të cilët janë asimiluar për shqiptarëve për masore. Pra, jo bosnjak që kanë ardhur ma vonë këtu kanë para 50 vitesh kanë filluar të rrëmisht të vit, për i veriu, po shqiptarët bosnjakizuam edhe në Masi edhe pse deri sot ne jemi shumica ende në Masi jemi shqiptarë, deri vitin 2011. Tani ekziston një rrezik që ndoshta në tradicimin tjetër nuk e di se ku do të dalë. Fenomeni i asimilimit nuk është karakteristike e Masisë, e Tursit. Ajo është karakteristike e gjitha viseve them shqiptare në Malzi, po saçarisht asimilim drastik kemi në Rozhaj, kemi Kanguci, kemi Tivar. Tivari sot po thuaj se s'ka fare shqiptar.
po ashtu me 1912 i varit e 98% ishte shqiptarë. Kraja, ajo është nështë një pjesë, një krajin që mas pak të në asimilua, nështë edhe të shumë pasive, shumë e pa zhvillume. Me qëllim e koma në shkallu Olqini, s'pe përmens, atje, deri tani, Olqini, onë në dërtim mas mini qëndron, mas pak të në asimilua në Olqini. Për Olqini nuk shra di tash se si është raporti të sem i asimilimit saj. Qëto kure përmende asimilimin i përmende bosnjakët? Po, shumë. Po kemë në pak problem në shqiptarët, si kurse që kanë pasë edhe të tjerë të menjeve. Unë gjatë intervistave ndryshme, ku më hasën, me më thonë bosnjaku për shqiptarët shqiptarë. Shqiptarë, po. Shumë. Edhe, a mund është qëtu, ti qështë e ke po që punën e bosnjakëve? Këta deri në vitin 1971 nuk jenë deklaru fare. Në një konë sërp, një konë marazez, të përkatësis islame. Veç të ta. Në më thonë nuk jenë konë bosnjak, nuk jenë konë as musliman. Vitin 1971 për herpan kushtetutën e Jugoslavisë putet termi musliman, tash në Jugoslavinë komuniste si kombi musliman. Dhe kjo është gjatë shumë shkurt faktikisht, 1990, në më një 20 vite, edhe në të dytën, tretën, fillojnë të deklarohen për shkak se në Bosnjë u leju mu deklaru bosnjak, fillon tani muslimanët të deklarohen bosnjak. Apo e tu është me mu që shqiptarët janë josh mu deklaru musliman mas pari, gjatë kësaj periudhës, 60, 70, 80, sepse nuk e konë letë me jetu si shqiptarë, as në Plavë, as në Mosi, as në Rashaj, as. Dhe më një ka josh pak, edhe u konë ma letë me deklaru musliman, e tani u ndodha me një pozitë jo të këndshme. Vitet në leta, tashë mu deklaru shqiptarë, që ta muslimant, a mu deklaru bosnjak. Apo së është një moment këthese, kur shqiptarë fillu mu deklaru bosnjak? Nësë më lënë isha marrë pak me histori. Me vendimin të konferencës të Masaduen Londër me 1918, kur këto vise ju da në Malizi, ju falen në Malizi, apo ju kupoj Malizi, Evropa dhe Amerika ja aminoj. Nështë vise të troj shqiptare ja falin Malizi për sigurat për pjesmanin e luftën e parë botnore, themë përseja se për Malazeze, për thomë në ta, nuk di pse në danë, pe i të lungu shqiptarë. Në këto të rëjë, kur sot i takojnë Malizi, e toshe 150.000 shqiptarë. 150.000 shqiptarë, pe i tyne 125.000 të besimit islam, 25.000 besimit katolik. Sot, jemi kresisht 32.000. Kjo që keni bënë ju pyetje saj për këtë kësaj, që që ka nëllë me 71. Unë kam qenë registruar si popullsisë në vitin 1971. Se për këtë maqësisë, fshati Dinosh, Milesh, pra fshati Dinosh, Milesh, pjesa malore, ata thuaj, nuk prit e pejtune, dhe për muslimanë se ishin besimtar, mirë po, asë këto fshatrat, që e kishin ruajt identiteti shqiptar nuk deklaroshin musliman. 99% edhe ma tepër deklaroshin shqiptar, pra jo musliman. Nuk kam hasë rrëdhjata rrestrimit me vasfigua një zeshqicione. Këtu nuk bënd se ishte fjale për kohën musliman, për par në herë instalohet kohën musliman, e vasfiguar, pra nuk në fjale për feje, ju sfigosha, po fjala për kohën, se në atë kohë formulari nuk ka pas 2 rubrika, si e ka tani për shumë. Përgatësia, kombëtare dhe fetare, vetëm kombëtare në qëte. Ajo pa me qëllim, mendoj unë, që ti jenë vesh kombëtare, ti jenë tash mundësia, mund registrohë për do musliman, që sa ma shumë shqiptarë të registrohen të kombësit muslimanë që ti jenë sa ma pak. Ajo ishte qëllimi i këtu në mirë, po në këto katune në tusë, në vëlla, në vëranë, në katune kunë, për fatë keqë kolloshin në gjuhën sërbërate, pra ata që gjenë pyre prapë shkolla, ka pas rrate që janë deklaruar musliman. Jo pjesë e vogël, musliman. Për fatë keqë. Unë mendoj që kjo ka qenë drastike, nuk kam lanë për plave Guci, ndoshta edhe për Ozhaj, për plave Guci,
provincie tjera ku kanë jetuar shqiptarë musliman, si që në Sanxhaku, pjesa që ajte konë Malici. Pra gjithë të njerkohnave, që u shtatë nishin e tutje, politika e atëhershme Jugoslave, ka ba eksperimente që të rrezikoj numrin e shqiptarëve edhe në Malzi dhe Gjetiu në këtë dretim. Ti orienton ma shumë kafe, atë që të fejnë, që është edhe të shambullin për procesit pra i pranimit, instalimit të komunit islam. Por kjo nuk edhe i kemi qenëru, kësaj fortune, shapë nishit. Por vazhdimisht është veprua që mësurët e besimit islam. Në këtë kohë pra, shapë të asimilohen. Me martesa me Bosnjakët, me martesa me Malazeze, me martesa... Pra kanë asimilimi, më shumë e janë asimiluar Tuzi, Podgorica, Tivari, të u martuan Bosnjakët. Bosnjakët cilat kanë qenë në origjinë shqiptare, pa të 200 vjetëve, 300 vjetëve. Por janë asimiluar ma heret, them. Pra ne bosnjakizmi, shqiptarët musliman në ka rrezikuar gjithmonë. Pa nështë të dikush, më me kesh kuptuar se unë kam në një shkak animuzitet apo kundër kombit bosnjaka, mëse jo, për kundër atë. Unë e di që ata gjithë në origjinë shqiptare, dhe keq për ta që kanë rarë këtu se kemi me shumë pak, kësat, prej 150.000-ve, 1900, me kemi me sot në 30.000. Këtu në Malsin tus është një fenomen tjetër. Para 50 vitesh diku, është shumë duhen tjetër, e ne kanë filluar për Malizit, Veriut, Bjelopole, Berane, Plava, Gucia, Rozhaja, numëri i matë i bosnjakëve të ulen, të bijen në Podgoricën, të i sëntus të ndjejnë tokë, cilën e shqyqin maqësort. Pra kanë ndjejnë tokën me lekë, se më sotërë. Shpesh flitet, a thua kjo është një politikë e shtetit, Malazijës e atëherë lidhës komuniste. Ekziston mundësia që i kanë gishtat e allë, unë dyshoj, por jo dhe sa shpesh e një të ljasin. Se, ne maqësor të këtu, pa më parasysh besimit, kemi muj me i blatë të gjithë. E kur në të ishim vetë e të sonë, s'kishin muj ata me marë, se në regullat në të raste, mi po ne s'jemi kanë interesu për ato, e kanë dhe, bosnjakët e kanë paguar qëmimin, e tërë 2 herë ma shumë se të shatë pagonë ati kushtitim që i kashit. Pra, ka një strategji shumë perfide në mblemin e të shkunë të toktëve. E kanë shqitë dhe maqësorët e besimit katolikë bosnjakëve tokën, me 100.000 katërorë. Pra, jo vetëm maqësorët e besimit islam. Edhe sot logaritet që në Malsi janë 800-900 familje bosnjakë që kanë dhe të këtë në janë sot. Do të thot, atë kur i kemi parasysh bosnjakët, që janë bosnjakëtizuar, malësorë, që janë asimiluar, në rrethime popullsisë që vjen, nuk e di se ku kemi pas hesapin, se në ndërtim kur është bërët e numër shqiptarë në Malzi. Pra në Malzi, edhe sot e kësaj dite, shqiptarët janë rrezikuar për asimilimit. Kryesisht shqiptarët e besimit islam. Shqiptarët e besimit katolik masovikisht janë shpërngull të viteve 68 e tutje, e odër me sot kryesisht në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Shpërngullin e shqiptarëve në Shtetet Bashkuara të Amerikës, vërtet them arsyeja është edhe ajo ekonomike, por arsyeja kryesore ka qenë presioni politike shtetërore, Jugoslave, Malazete, ndaj Malësove. Shqisni ju vetë se Malësia nuk është zhvillua fare. Nuk kemi asot, nuk kemi asni investim kapital në Malësi. Tash, pra që është vitin 1912, 13, e sot nuk e kemi një investim të asë një shtetë islam në Malësi. Pra asë Malizi, asë Jugoslavisë 1, 2, 3, 4, asë saj, se demokratike, asë Malizi demokratikë të 30 vite. Çka do të thotë? Pra vetë shëndrimi i politike shtetërore
i ka shtyr shqiptarët të largohen prej edhe malësia ka me shkret, thuja. Unë jam kanë mësues para vitin 1973, në Këshirë. Shumë i ka pa 80 të nxënës. Sot janë 3 nxënës. Shumë shkolla janë në krejt, shumë i të shkollave. Shpërngulje e mësurve, me shumit besimit katolik, edhe besimit islam janë shpërngulje, me po shumit besimit katolik. Asimilimi i mësët besimit islam, shqiptarët e Malëzije rrezikohen që të them nëse vazhdon kjo politikë e tillë e shtetit Malëzi, edhe këtij që po i thonë demokratik, që më kur në pyetje shqiptarë nuk ka ndryshuar shumë në Malëzi, nuk ka ndryshuar shumë, ndoshta te kjo që kemi më shumë liri, ndoshta të flasim edhe të organizohen politikisht, mirë po, edhe kur shqiptarë nisin më organizua si shqiptarë, shteti ka instrumentat na i thënë të thonë të na bulat, na i thënë dek, nuk rrim lartë. E kjo shkakton asimilimin, e u manoj që të them për 30 vite, 40 vite, këtu ka mu folë që ka pas shqiptar në Malëzi. Nëse vazhdoj këtu, si që flitet se ka pas shqiptar në Sanxhak, për shembull, se s'ka shqiptar fare. Po, unë tash gëzohem kur ndigjoj për Sanxhakun se veç njerëzit kanë nisë me u kthy vetdia, veprimtaria njerëzve që merren të Shqipërisë, të Kosovës, edhe dojnë besuar që kanë me ngjallë një vetdita i popullit se kush janë e çka janë. Nëse vetë. Ne, tash kemi ardhur te një pikë interesant. Veç hynë të asimilimi. Fakt është që shqiptarët janë duke asimiluar, dhe në mas të madhe janë asimiluar. Absolut, po. Njëjtën gjë, shumë krerë politik, intelektual, bosnjak, janë të i akuzu, të i gjyku disa veprimtar, hulumtues të cilët po dëshmojnë me hulumtimet e tyre shqiptar, gazetare, publicist, se shqiptarë, se Sanxhaku, edhe verior dhe jugor, janë asimiluar në bosnjak. Dhe po akuzohen për shqiptarizimin e bosnjakëve. Kinse. Tash, njëtën gjë për themi edhe ne. Shqiptarët po e kanë problem asimilimin, duan ta stopojnë asimilimin, por të njëjtën gjë, do të thonë asimilimin në bosnjak. Por të njëjtën gjë, bosnjakët po mundohen të arrujnë qatë numrin e tyre që kanë arrit të bosnjakizojnë shqiptarët. Tash ka ardhur një farë momenti që një farë luftën mes, themi në thojza, mes shqiptarëve dhe bosnjakëve kush kënd e ka asimiluar dhe kush kënd pa asimiluar. A dyja këto po çon ujë në molli të shtetit malazez edhe shtetit serb. A pajtohesh ti me këtë? Shqyqoni, kjo është shumë interesante kjo, kush kanë pa asimilion. A bosnjakët pa asimilion shqiptar, a shqiptar pa asimilion bosnjakët. Unë po, mendoj që tonë shumë lehta të konstatojmë se kjo që shqiptarët pa asimilion bosnjakët nuk ekziston, se këta bosnjakët tonë kanë qenë shqiptarë para në 1913, për shumë. Në 1945, unë kom dëgjua plakun Sanxhak, ku thot, me 1945, pra më së të ditë në re, s'ka pas një bosnjak këtu në këtë vend. Një bosnjak. Në 1945, ata në dje për historinë, më stojnë ma pa. E qitë, u më në që kjo që i shqiptarë për asimilion bosnjak, është një politik perfide, alla serbe, alla slave, që të shtin shërë mes shqiptarëve dhe shqiptarëve të bosnjakizuar. Jo bosnjakëve, po shqiptarëve bosnjakizuar, pra shqiptarëve të asimiluar. Ajo është rrezikuar për fat keq. Ne kemi këtu në Tuz, për shkak, që janë asimiluar. Kur kreshkua me Tuzion jashtë Tuzit, jashtë Malëzi, ata kanë qenë shqiptarë, jo shqiptarë, por shqiptarë shumë të fortë, kudo. E janë kanë thënë, jem shqiptar, e ka për shqiptar. Po kur vjen Tuz, të çdoa me ka shqiptar, do me ka bosnjak. Atë janë shumë arsye. Edhe arsyeja
për fatkeq ata rrugëzimet fetare, se shumë veti mendojnë se tash nëse je shqiptar je katolik, je ma larg, pra, ju lutem, ne është një thonë popullore, më përjas për këtu, më dëmë e Kosovës, thot, hypset vrava, shdrypset vrava. Shqiptarët mazi janë në pozit. Pra, na du me këtë shqiptarë nëse shkojnë jashtë Tuzit, Malizi, si Tuzjani, thot, e kom pa gjyshin Veçan, e kom pa gjyshin shqiptarë, e kom baraktarë. Po në Tuz nuk do gjallë me thonë se unë ka shqiptarë, do me po Shqip, nuk do me shkulluat një në Shqip. Këtu fillimisht njerëzit edhe nështë e kam pa dhe interesin. Kam pa interesin që nëse kam e shkulluat minë sërbisht, nëse kam mund të deklaruar jo shqiptar, kam e pas prandimin më të mirë tek pushteti Jugoslav Malazes, por për fat keq s'ka ndodhur ata, se as bosnjakët s'kan kaluar më mirë se ne shqiptarët këto pushtete Malazes dhe serbe dhe Çumaral, por si thonë prapë një them po thotë pe i borët e ndbreshëm. Nëse jam ka ndbreshëm këta mund bo borë, po dhe borë është e këtë të ndbreshti, pra nuk kanë përfituar kurrisëm. Se po të këshin përfituar diçka, po Tuzit i të zhvillua, të asimilua. Prapë këtë po të thonë njëri, po që u bonë bosnjakët fituan diçka, përse njën viset ma të pa zhvilluara, ma pasive, ma fukara, që thonë me janë Tuzi, është Kraja, krahasi me qytetet tjera bregdetare, Ulcini, Plau, Gucia, Rozhaj. Nëse Gucia ka pas me 1912 ma shumë banor se Podgorica, ka qenë si qenë të këtare njoftun, në të vinë e karavane që kanë spej ka dur si në Prizren, sot Gucia praktikisht ka me të bytëri me banor pa banor. E në atë kohë në kënë që shqiptarë. Pra, këta që ka ndodhur mendoj me shqiptarë, si në historinë më të re, pra, po flasim për mjena si një të rëmët e kënej, nuk e dja ka ndodhur në një popull. Edhe kur kemi tja se shtetja në Shqipëria, në katë anët kurrizot me shqiptarë, me të shqiptare. Edhe nëse me 1913 ma shumë kanë me teritoret Shqipërisë, jashtë Shqipërisë, e popullarë shqiptare të tranë veç Shqipëri. Se në ndodhi kjo ka shumë arsyena. Është një pej tezave që thonë, shamu, ajde po foli për këtë çështje që nështë pak e madhe, por ma pa të ja them se nështë Evropa në ndalon për arsye se shqiptarët në Evropë e morën besimin islam më shumë ditë, edhe e marrën më atë besim. Nuk ndodhi siç ka ndodhur në Spanjë për shembull. Mas largimit përëndës Osmanit, këtë këthehen përsërin fejnë e ma pashme, me qefe me zorë, të shqiptarët në ndodh ajo. E më në që një për arsyeve që Evropa, shtetë e bashkore, i të ngrajnë shqiptarën është ajo se kemë marrë besimin islam. As sot, besimin islam, as për Evropë, as për Amerikë nuk e përqyeshëm. Pra, them kanë hala paragjykime për këtë besim, që mendoj që në shumë gabim. Mira, a mendon që duhet ulen gjakët, ta kuptojnë bosnjakët, themi bosnjakët, sepse martëzi ka dhe musliman, jo veç bosnjak, njëjtit njerëz, njëjtit familje, njëjtit fise, dikush deklarohet bosnjak, dikush deklarohet shqiptar, tash në kohë të fundit deklarohen edhe musliman Malazes. A thu ndonë të gjithë këtyre është kjo, që tash bosnjakët thojnë po dikush po do me na asimilu në shqiptar, shqiptarët natyrisht që kanë të drejtë të vendisojnë qëtë populatë sepse e kaluar atyre është shqiptare, këto definitivisht është, nuk kanë ndryshe si tjetë, por edhe kjo tash, nëse mundësh se ti jeton këtu, qëtë fenomenin jo bosnjak po Malazes musliman. Kjo diçka është hala ma e re diçka, sepse po kthehet një tash, jo një kom musliman, po muslimanët, shqiptarët e bosnjakizuar, muslimanizuar, tash po deklarohen Malazes musliman. Zdi sa kam drejt këtu. Mi u thonë vërtetën unë këtë fenomen këto nuk e kontë njoftën, që musliman, që po thëmë dje nështë në deklarohen musliman, o bosnjanë që po thonë se tash e kemi përsëri paraqitje se qytetarët e Malazit, besimit islam është po deklarojnë Malazes.
Nu știu ca noi era să nu chcem. Mir po chcem pas mana pa. Pa instalua komi muslimanë në Jugosllavi. Kryesisht muslimanët janë deklaruar Jugosllaven, të pa definuar në predjelin që thoshin. Pra nuk janë as në kurs janë deklaruar shumë sërb as malazes. Se për një arsye, sërb e malazes, kursi kanë pranuar. Muslimat që i kanë qenë ata poturice, ata i kanë urrejt në shpirt. Populli më i urrejtin të sërbët e malazes janë sërbët e malazes të islamizuar. Që nuk është për fat mirë, nuk është tek shqiptarët. Ne shqiptarët jemi islamizuar, kanë me katolikë ortodoks, po jemi shqiptarë gjithë. E nuk ka në drejtim urrejti, ne nuk kemi atë problem. Pra, sërt, është ajo, si të them, sulmi në poturitë, po hara poturitë, atë them, unë të përkate, sulmi në sërt të themiluam, i kanë vra, i kanë prej, i kanë myt, i kanë. Pra, ata kanë, kur do ndikon me ofendu e thot, poturit, i thot, ti e përshempizuar, ti e musliman, pra e muslimanizuar. Pra, nuk i pranojnë, trungur, malazes e sërbë nuk e pranojnë, ti e në malazes muslimani. Ma dhe jo a deklarohet. Ajo është problemi kryesor. Ajo nështë edhe i ka, është në fatë për muslimani boshnek që nuk janë drejtë dhe marë shumë se pra musliman. Se e ka pa dhe java, a i se pranon, një musliman, që të që malazes, a i është fudrin për malazes e për sërbë. Pra s'ka shansë, s'ka shansë. Tash, a nërë tani për tani, unë nuk e di, s'kam informat. Edhe pse, kjo që, për shumë, Malizi të them, nështë nuk ka interes i Malizi, as ti asimiloj, as ti shpërgulli shqiptarët. Se po mos ishin shqiptarët, Malizi nuk do shqipte së shtetë sovranë. Aty e kam bërë një gabim dhe malazes të shofin këta. Ne kemi edhe një fenomen në Malizi. Tash malazes, numrimat malazes, ne jemi me origini lirë, nëse jemi slavë. Ja, nuk thonë, po mirë, ku një këndi e tani, se mu pa thonë dikur ne keni gjithë pëse të qau po në tash. Thonë, ju këni vojtë si ajo, si ajë sërbi që i ka thonë, ka dhe mu ka gjesi luka, kush ku je luk. Kur s'ka nevoj për lukën, nuk vetë lukë. Edhe ju tash, po doni me në mosh ne, se jini me origjinë si na, e na keni vra, na keni prej, na keni djeg, na keni pleçkit, na keni bua, na keni asimilua, çka bon tash? Tash po thonë jini vonë keni vonë, se thomë na zakonisht do shqiptarë tash i ka mësua për mërë shkanë e Lipash, më thomë vetë, edhe va thomë Shqipu, thomë, nga qikë më në dhe. A Lipasha kur shkojnë luft, i tha bashkëshortet. Bone zemën gure shkep, e prea djalit kryet në djep. Ma mirë dekun e me të kja, se gjallë me në shkja. Edhe va përse disa shokresmi, ata qeshen, pra, e keni të kjarë. Pra, vetëm rasti i plasë, i Cemovicit, që i shtjen plavjont me që i lëvorin vetës, i kyqon, është një, është matë përse genocid. Për fatë keq, për këtë qeshtje shumë rastet tila, asë shqiptarë vetë nuk flasin mjatë. Për rastin e Tivarit, që vritën 4.000 shqiptarë, vetë se janë shqiptarë. Pra, vetëm se janë shqiptarë. Por të ne thonë, kur i liget ora njeriut, i des ora desalaj. Shqiptarët në Malzi, po flasë për shqiptarë në Malzi, moti i ka dhe vëshlik ora. Ne në manë, në që kemë me të pak me, që du mu të mësurt jemi në mlej, edhe në ka maj një. Jem krenar, jemi në mlej. Në kemë me hongri herë në ditë, po s'kemë me thënë se e mund. Po se s'kemë me hongri një ditë, s'kemë me thënë se e mund. Por që i nërojnë, se më mësua si soj. Mirë po, e kemë pa dhe i fatë edhe matë kese. Shteti janë një kur faqe e për një shkakëtëve. Asë në kërë të zogu, të janë njësi më në të zogu, asë në kërë të nëverit, e për fatë keqë asë kjo, ky shtet demokratik që për 30 vite, në Malzi, si ka investuar 30 lek. Investime për me të mua popullatën shqiptare, në arsim, kultur, punësim, infrastrukturë. 30 lek, pra, këtë e thot Gjemani, ka e në pushemu, por e them, 30 lek. Zoti Nano, Berisha, Rama, Meta, Starmeta, s'diku, se gati pa shkollë, disha tjetës, po flasë më mirë, për shqiptarë Malzi. Pra, s'ka këtë kush
kryepinish, fare. Ata, për ta është shumë më interesant, të jenë mirë me pushtetin Malezia, edhe çdo qeveri që është shumë interesant. Shqiptare, që është prapë zogu të kënej ka pranuar kufit e Shqipërisë, e të Malezisë, Serbisë, Maqedonisë, pa kurrifar vretje. Unë e kam një informat, ju nuk dhe e keni zëtë nderuar, që me 1913, kur viset shqiptare janë nda themater Greqisë, Serbisë dhe Malezisë, s'ka pas atër Macedoni, Macedoni instalua komi dhe shteti Malezisë më të viti 1945, është thonë që kjo nuk dahet për gjithmonë, dahet për 100 vite. Për to je këtu, Malezia është dokument që është thonë histori. Edhe në Kongresin e Berlinit, ku ja këndallë qini, Malezi edhe ma vonë tjerat. Pra kjo i jepet Malezi për 100 vite. Flitet tani ka filluar flitet, ku nuk gjidet kush. Me unë në rendis këtë çështje, edhe në pa vërtet se ta dy kush ka me thonë po shet Gjemanika i mjegu, jo, s'po shet mjegu. Por të në thonë, nësë shkon me tuk fikun, është një pëmë këtu që i bënë të në fikun, pa pjek e ke prish. Sot o pjek fikun, për me nuk. Pra sot o dita që të vetë në ditë, edhe ajo që ka na kem thonë, shqiptarë androjnë për një Shqipëri ndryshe. Pra kem andrua gjithmonë për një Shqipëri i gjithë shqiptarëve. Sot nëse duhet me menua pra ta është sot dita. On pjek fikun, një leqim fikun, nuk pjek fort, kamera dhe ka me hangër breqka. Shtu që ka marruar që ishte shqiptarë. Se s'ka e pas shqiptarë, jo lutem. Një referendum eventual në Malezi, që aty ku kanë qenë 98, 100% shqiptarë, në 13-ën, organizatë referendumi mund të deklarua shqiptarët, a duhet të mesin Malezi atë i takon Shqipërisë, unë kësha më friguar si s'kite kaluar referendumi mu më Shqipëri. Që aty në kanë, pse? Se s'ka vepruar kush në ndërtim si thatë ju tani, ka intelektuat mirë fill, njërës shkencës, veç kanë fillua me të rjek vrete njëri, zotërin të eruë, një shqiptarë, një boshnjak, edhe në Sanxhak, edhe në Rëzhaj, edhe në Branguci, pra nëse kjo do të vazhdojke, nëse kjo, këtë qeshe të afirmoj kënë qeveria e Shqipërisë edhe Kosovës, unë në që kime pas sukses. Unë e kom raste shpesh të takur njërë që e thonë me krenari që ne e shqiptarë, po rëthonë ati takur, do të thotë, vetëm duhet një veprim, jo vetëm politik, po dhe ekonomik, që njërzit me inanë, se nëse vazhdojmë kështu, kur në pyetje, viset shqiptare në Malezi, ku jeton shqiptare janë viset më të pashvilluara, më pasive, më të fukarat, edhe sot. Pra, për 30 vite të pushtetit demokratikë në Malezi, për 30 vite, nuk kemi, për 30 vite, pushtetit demokratikë në Malezi, nuk më rëndësi kushtë kanë pushtet. Nuk kemi asë një investim kapital, asë në qinë, asë në Malezi, asë në asë të Rëzhaj. Për kundra zi, ullqinin e kanë për më në një pozitë shumë shtirë. Vështë rasti i krypores, ju e kënjit një fund, një të them, një përluës të krypes, një fabrikë përdojnë krypes, i një fund në Evropë, e kanë eliminuar, e kanë shkëtëruar, e kanë agjensruar. Jo vetëm fabrikën, po dhe atë rrethin ekologjik, që është karakteristik për Europë dhe të dhe po mos ishte, më thëmë ka e, po mos ishte i zok karakteristikën në ata ati, në ato pjesë, ajo kushtë të qakë në në pra, për me desh të asimilur dikon, për me desh të sunosh shkolla dikon, mos e zhvillo, bona që të ke nevoj për ty, pra, në kanë për situatë, nështë të njerëzit janë shqit për bugoj, për një rrugë të vogël, për një vend pune, për eksistencë të familjes. Dhe sot e kemi prezent këtu, në këto vise këtu. Na, tani, ne këtu në mësi kemi se me ljua komunën të Panvarën, kohën e funit. Veç shkje gjallënimi,
gjallënimi, se na ka dhënë dorë ata çan ata kontron tonë. E na me fuqi që kemi veç, kemi bën një farë, them, një farë gjallënimi, një farë, për shumë sfera gjërat shkojnë më mirë, janë zhvilluar, vrehet se është më mirë. Ne kemi mujt, që në vitin 92, kemi filluar iniciativën për një komunë tillë deri para sa vite që banë qëtëri komunën e Banvarën. Përtet, duhet thënë fund, duhet thënë se asë një arsye, shqiptarë në Malzi, në Jugoslavi, s'kan arsye të kemë nostalgji. Tullimet, pse në shpërbën Jugoslavia, pse ka mu bosh, pse nesër Malzi ka mu shpërbën, se ne na kanë përdor, keq përdor, na kanë çrodit, na kanë shpërngu, na kanë smilua. Praktikisht na kanë zhvesh për atyre që janë ka karakteristikat tona. Dhe është shpërtar gjynaf se si jemi sot ne shqiptar, e për fat keq ende nuk besojmë se është dita që nështë me i thonë, si ma sasaj thones, ma lazese ele nije nona bloju. Pra, ele nije noja unë lefistani, ne? Më thëmë të nëzëtime bolma. Nëse vërtet doni të vazhdoni me ne kësisori në lëshoni që kërëma të ku takojnë. Pra, është fenomen, është për një që i kanë ndjenja, që do vetë vete, jo patriot. Unë e, së më kini dhjut dhe tonë biset e ako përben, fjallën patriotizm. Unë thonë që ka është patriotizm. Me shqit miru, mira qytelis, me tua vesh për Ali Bungun e Ali Frangun, ja, me krye punën e vetë gjithë kur si duhet. Bujku në bursi, arsimtarin shkollë, policientin politik, e janë sot prapë për të arë gjynë që ka ndodhë me krejë shqiptarë, shteti jam Shqipëria, ku me përsitimi i herë, kur ajo faqe pe i neshën në shqiptarë Malzi nuk ka këthyë. Nuk e foli për shqiptarë tjera vise, të folin ata tjetë. Këtu kur dhe thonë një kryeministri i Shqipërisë. Çka ka investua, flite se do të ndërtojë një libra një 100, të disa vite, e ndërsa ndërtua. Një libra i qëmë, sa investim, po ajde, një qëmë. Ne s'kemi mujë me sigurua libra për bibliotekë, falë aspejt, e Shqipërijet. Kemi sigurua për i Kosovë, vetë 3-4.000 libra, unë i kom marrë pa në Kosovë, kur kam punë në shkollë, aty ku në të leqarë në dinosh. Pra, duhet të them, ne duhet i falemdojnë Kosovë, që jemi shqiptarë, shtu në Malsi. Për nërëshe, këtu, zbesoj të ishë artur që kështë e mujë me kontaktuar Shqipë, po mësisht e Kosova. Kosova asaj kohë, ku ka hongre dherë për Rankovicit, dihet se janë vite 62, por ajo ka pas kujdes veçan për Malsi për ne Malsorëve ati. Ne mi kam më të privilegjumit me marë banesat, me marë konviktet, me kaluar klasën ka i herë përveç gjithponës, po por me na pas kujdes, edhe kur e marë situatë në ushtan, kur në këtë qështja materiale, dikur s'ka me thonë nalus, keme shua kur ka, keme ushtu në internat për ty në shfalas. Në Gjakovë, në Prishtinë, për Izërë, në gjithë pra, nëse, mirë, Kosovë në Shqipëri, ne jemi Shqipëri, ne gjithë jemi Shqipëri, mirë po, në Kosovë heret, është të vërejt, se ne këtu jemi në rrezik, se jemi shumë pak. Edhe, këta pak shqiptarë që jemi në Malzi është merit 90% e Kosovës. Edhe asaj e mundizmit, komunizmit, edhe kësaj demokratisë. Nuk se më fort e asaj se kësaj tani faqë po fshetë të soj, por ndojt me thënë.